Okay? It's fine, it's good. All right, should we start? Yeah. All right, thank you for coming today. John Alite came to Kosovo first before going to Albania, and we're happy to have this press conference together. My name is Andy Deliana, I'm a film director. Johnny Alite, Eddie Lushi, Matthew Alite, son of Johnny Alite, and Johnny Alite, Johnny Jr., again, son of Johnny Alite. We're here to talk a bit about the project that we have, what we've done, and what we're going to do in the future. We want to share that with you, with Kosovo, and the Albanians of Kosovo, so we're happy to be here. If you want, most of the time we can talk Albanian and English, we can switch, or anybody wants to ask a question in English or Albanian, we can translate, it's not a problem. Po e kthejnë në Shqip, jemi shumë të kënaqur që jemi këtu me ju, për të ndarë me ju një farë mënyrë çfarë kemi bërë dhe çfarë do bëjmë, edhe kënaqësinë tonë të madhe për të qenë më parë në Kosovë përpara se me shkuar në Shqipëri. Plan që kemi, mbas ditës jemi në Tiranë për një press conference atje dhe më pas TV shows. Johnny ka ardhur në Kosovë më parë bashkë me parë që vjen në Kosovë ka ardhur para se me shkuar në Shqipëri me dy çunat e vet, Matthew dhe Johnny Jr. Unë jam Andy Deliana, regjisor, Eddie Lushi, që gjithashtu ju njihni, dhe kemi dëshirë të komunikojmë së bashku. Nëse doni në anglisht, në shqip, si ta keni ju, ne mund të përkthejmë, nuk është problem. All right. Yes. Would you like to talk first, like, just say, welcoming here, words for whenever? Yeah, just. Well, I want to say hello to everybody, obviously, in Kosovo. One of the first things I want to thank is the Prime Minister, Ramush. I'm proud to even put my feet on the ground in the same country as him. And guys like Ed Lushi, that is my business partner, sponsored me to come here, opened his doors, the traditional style of Albanian, brought my kids in, and my full respect for Eddie and the rest of the people, obviously, that are here, and some of the guys that know me from the Army. I got great respect for this country because of their hearts, souls, and strength. And this is the tradition of the Albanians, and this is the reason why I came here first. Anybody wants to have a question? Dikush do me pyet diçka? Yes? No? Okay. Johnny, siç e tha, nëse doni me përkthy pak çfarë tha. Yes? Po? Okay, patjetër. I ftuar nga Eddie Lushi, Johnny ka ardhur në fillim me pa Kosovën, është një vend që ai ka pas gjithmonë dëshirë me ardh, për shumë arsye. E para se është territor shqiptar, dhe lidhja shpirtërore që e ka me kombin shqiptar. Arsyeja e tretë është se në Kosovë gjenden nacionalistë dhe kombëtar më të mëdhenj se sa mund t'i gjesh kudo tjetër. Edhe për këtë është një gjë e madhe. Prandaj ka filluar me Kosovën rreth parë, është edhe ceremoniale, diçka që do ma fillu me njerëz që e vlerësojnë më shumë shqiptarinë dhe prandaj ka ardhur me Kosovën në fillim. All right. John, do you want to talk a little bit about your impression of in Kosovo for the few days you're here? How do you feel? What's the vibe? And also, what's your impression of people from Kosovo and Albania as well, but in America? Would you like to do that? Yeah. All right. So one of the reasons I came to Kosovo is because as a kid, my grandparents asked me never to forget my bloodline, which I never forgot. I lost some of the language over the years, but my heart's always here. My blood's always going to stay Albanian. My children, I've raised them the same way, and I can't tell you how happy I am to be in front of you people. Some of the guys that I know said respect to me. It's the opposite. My respects to this country, to these guys, to the warriors, to the Albanian tradition. And this is what I wanted to show my sons. I've been in prison most of my life, so my kids didn't get a chance to come here. And this is what I want to show them. How proud I am to be Albanian. How proud I am to be here, and how proud I hope one day it's big Albania. Kënaqësia e madhe vjen për një kohë gjatë që në fëmijëni gjyshet më kanë rritë me një identitet fort shqiptar. Ne kemi tu në Amerikë, po si shqiptar, krejt kanë gjithë si familje bashkë, që është natyrshme për mua të kthehem vendin tim i
Dëshira ka qenë gjithmonë e madhe, unë kam qenë në Burg për shumë vite, nuk kam pas mundësi me tregu fëmijëve vendin ton, po tashti u hap kjo mundësi, jam shumë i kënaqur që po vi në këtë vend dhe ka shumë njerëz që më shkruajnë dhe më thonë respekte, në fakt është respekti im ndaj tyre për kush janë ata. So. Okay. Do you want to talk a little bit about your books? The first, Goddess Rules, and the impression of the audience on the book. What's the reaction to that? And then we move forward. What are the consequences and how come the second book came up for that? Imagine, now I'm going to translate that. You should just try to condense all the information on short phrases. And, so let me that kind of. Okay. I came out of prison. I did almost 20 years involved as a mobster with a famous family called the Gambino family in the United States. I specifically worked for the Gotti family. There was some news articles, propaganda, some things against me, some for me. I came out to do a book called Gotti's Rules, and we transcribed that book into Albanian. It was very important for me for it to be in the Albanian language. And I wanted the people here to understand the true story of exactly what happened, and not the version of America or the Italians or the Italian mafia and their control over the news and exactly what happened. My pride for this country is never going to change. I'm Albanian. And the first thing to me is to present this country and represent them as an Albanian. Albanian with a heart that cries, but an Albanian with a soul that doesn't quit. We're fighters. And this country knows that. Kosovo specifically knows that. And this is the greatest men to me is this country. Okay. Dikur kam qenë i involvum, i përzier, më thënë kam qenë pjesë e mafisë italiane. Thjesht për introduksion për ata që mbase nuk janë shumë të informuar, mafia italiane është shumë e hershme në Amerikë, është më e fuqishme, mbetet akoma një nga më të rëndësishmet në botën e krimit në Amerikë. 5 familjet kryesore, Lucchese, Bonanno, Genovese, who else? Gambino and Colombo. Lucchese. Exactly. Në vitet 80 familja më e rëndësishme me më shumë antar dhe me më shumë para ka qenë familja Gambino. John Alite ka qenë pranë bosit të familjes në vitin 85 në familje bëhet John Gotti Senior, plaku bëhet kryetari i familjes. Johnny ka punu për te dhe më pas edhe për djalin e John Gotti Jr. që më vonë bëhet dhe ai kryetari i mafjes italiane, po për familjen Gambino. Johnny ka qenë shumë pranë të dyve, ka punuar për vite, është marrë me shumë aktivitete me ta dhe ka qenë një nga njerëzit më të besuar të tyre. Në vitet arrestohet disa herë, deri në vitin 2015 ka dalë nga burgu në parol, deri në 2012 më fal, dhe 2017 më vonë përfundon sentencën dhe është i lirë që nga viti 2017. Që kur ka dalë nga burgu, ka bërë një libër, në 2015 ka dalë ai libër dhe ka krijuar shumë kontroversë në Amerikë. Media në Amerikë kontrollohet nga disa grupime, mafia amerikane, mafia italiane ka gjithashtu influencë madhe, sidomos familja Gotti akoma kanë influencë në media dhe ata japin gjithmonë versionin e vet lidhur me ngjarje që mund të ndodhin në periudhën kur Johnny ka qenë në full activity, kur ka qenë në aktivitet plot. Johnny ka versionin e vet që ka futur në buk, në libër. Kjo ka qenë një arsye që ai ka dashur me avor librin, edhe ka bërë thotë vetëm me tregu amerikan, por mbi gjitha me tregu shqiptarëve kush është e vërteta. Që base fakti që ka qenë shqiptar e ka ndihmu Johnin me qenë një lojtar i rëndësishëm për aktivitetet e atyre, për zemrën, fuqinë, forcën dhe ka qenë jashtëzakonisht mbase motrimi në gjithë grupimin. Nga ana tjetër, ata janë mundu gjithmonë me njanu më vonë, ose më largu, ose dhe kërcënimin që ka pas më vonë, i ka pas pikërisht se ka qenë dhe shqiptar. Ja kanë gjetur edhe këtë arsye, i ka lytë në të dyja krahët, domethënë fakti për mirë dhe për keq që ka qenë shqiptar. Dhe thjesht dëshiron me nda me shqiptarët, me thonë të vërteta si e kanë pa mafën italiane, janë pjesë atyre, shumë nga italianë nuk ka dinë që Johnny ka qenë shqiptar. Ka menu që ka qenë italian se ata, se ka qenë i besumi i kryesorit. Edhe është legjend sot në New York. John Alite është gangsteri më i njohur në New York. Harroj italianët, italianët janë 99.9%, një shqiptar është më i njohur nga gjithë. True story. So, what else we can say about the book? Now, how's the reaction? So I started, after the first book, Gotti's Rules, so
And I basically did this book for our country. I didn't do it for America. There's people that know the stories both ways, but I did this for our country, for the pride of our country, so they would understand my mentality. And I don't think I need to explain that because the men of this country understand our mentality. I did a second book that just came out called The Darkest Hour. That book will be translated in the Albanian language in about 4 months. That book will talk about how I grew up the traditional way in America, but with the Albanian values, with my grandparents at a young age that asked me that their dream was that I come back to this country. And that's my dream. It always has been my dream. I speak to my friend Ed Lucy, who's from here, who was an Army warrior, who is a gentleman, a tough guy, and a guy that I respect fully with my heart. And we talked about doing business between Kosovo and America and bringing our business here and bringing it back to the United States so this country prospers. And I don't forget my roots. He's helping me do that. My kids are involved with his son. And this is part of back to remembering we're Albanian. And I'll never forget that. And I'll make sure my kids never forget that. So my pride's always going to be here, and that's what this next book's about. Okay, dhe njëherë, fakti që bëri librin e parë është dedikohet gjithashtu edhe një audiencë shqipfolse, shqiptare, që mund ta kuptojë dhe më mirë mentalitetin e Gjonit, në mënyrë se ai ka funksionuar në një ambient italian, pra që nuk është shqiptar. Si ka funksionuar më mirë se kushdo vetëm shqiptar mund ta kuptojnë. Ai libër krijoi shumë kontroversë dhe interes, kështu që bëri Gjoni të bëri një libër të dytë që quhet The Darkest Hour. Ora më erë, nuk di si më për këtë shqiptar, nuk po di si më për këtë. Dasën si? Ora erët, ose ora më erët, ose një orë e keqe, si më thënë, moment i keq, më ta përkthej. That's the name of it, The Darkest Hour. E bëra këtë libër të ku unë të tregoj dhe se nga fëmiria si kam ardhur, si jam eduku, kush jam unë dhe dashuria për Shqipërinë dhe Shqiptarinë dhe Kosovën sigurisht. Një nga arsyet që jam në Kosovë është dhe ftesa që ka bërë zoti Edi Lushi për të ardhur për ta pa Kosovën si fillim dhe dëshira jonë për punu, për bashkëpunim për të bërë biznes së bashku. Amerikë, Shqipëri, më fal, Amerikë, Kosovë në radhë parë. Kjo dhe për arsye se është një mënyrë e imja me ndihmu Kosovën. Jo me i sjell gjërat e këqija, me i sjell diçka të mirë, një biznes ku njerëzit ndjehen më mirë, kontributin e vet me e bë bashkë me zotin Lushi dhe me kriju një traditë më të mirë ku shqiptarët punojnë së bashku, kudo që janë nuk kanë rëndësi në Amerikë, Shqipëri, Kosovë, po të punojnë si një komunitet i vetëm. Kjo ka qenë nga arsyeja. Ka sjellë çunat për të njëjtën dëshirë që ata të njohin rrënjët nga vjet Gjoni, ç'është shqiptaria, ç'është mikpritja shqiptare. Let me say that. Yes. I want to clarify one thing, and this is for our country. When I was a gangster, I'm no longer a gangster. I walked away from that life. As a gangster, to clarify what they're saying in the United States, some people against me, the controversy going back and forth with the Gotti family. I was never caught with one drug. I was never caught with one gun. I was never caught with one bullet, on one video, on one audio, at one murder, at one shooting. It was dozens of Italians, mafia guys, that testified and cooperated against me. I spent time in jails, in and out, because I didn't want to cooperate. If I ever knew what I know now, with the strength of Albanians, I could start my own army, which I'm not. But if I wanted, because of the pride and the way we think and because of Bessa, it's a different understanding. But when someone comes after me, I have to protect myself the way they did to me. And that was my reaction to their action. So I want this country to understand that. And yes, I'm human, I'm Albanian. We're very emotional, we cry, but we get back off the ground and we fight. And that's me. They ain't gonna stop me from fighting. I talk about Gotti very little. He's like a little dog, a chihuahua that keeps barking, and I was always the German shepherd. So that's the difference in my eyes, and I think the Albanians understand that. And I really appreciate that everybody's even here for me. Thank you. Në bërë diçka qartë lidhur me aktivitetin e mëparshëm Gjonit, siç që thash dhe më parë, ka qenë një nga gangsterët më aktiv në atë periudhë dhe ka qenë pjesë e mafisë italiane, ka qenë shumë pranë
kapove kryesore. Në atë periudhë dhe më vonë John Alite është provuar disa herë për të ose për të shit ose për të dhënë mbas diçka tjetër, pa nuk e ka bërë kurrë këtë. Në atë periudhë thotë me zemrën që ne kemi, dhe më po të kisha njohur kaq shumë shqiptarë siç janë sot, kaq trima sa janë, mund të kisha ushtrinë time. E s'do kisha fare nevojë për mafin italiane apo parat aty, do kisha bë diçka shumë, nuk do kishte mafia me më thy. Po thot nuk kam dërmë me do të gjithë zbërqesh. Nuk kam dërmë me bë këtë gjë, diçka që më kam mbyllur, nuk kam më gangster, jam tërheq nga jetë. Po ta kisha pas këtë njohje që kam me shqiptarët sot, atëherë do ishte të shkruaj historia e mafisë ndryshe. Po ta them në këtë mënyrë, po ja tregoj me fjalët e mia. Po faleminderit që erdhe sot me nda me mua. Nëse do flas diçka për gotin me cilin ka punu, sidomos me djalin, thotë do ta bëja krahasimin si kemi qenë ne të dy. Thotë un kam qenë ai si më thon si një shepherd, si themi, është qeni ma stani, Gjerman, ai ka qenë një chihuahua i vogël. Nxirte mu të me bëj gjithçka dhe ai vetë bote nga mrapa, unë bëja punën. Dhe ka qenë e vërtet, personalisht tani, jo në anën e Johnit, jam marrë me dosjet e prokurorisë, me dosjet e FBI-s, nga shteti amerikan më janë dhënë të gjitha dosjet për studiuar rastin e John Alites. Bashkë kemi punuar në The Perfect Gangster, seria 2 delsim shpejti, kemi një nga distributorët në ndet televiziv na ka kërkuar ta bëjmë ta kthejmë në serial këtë ngjarjen e John Alites, dhe po punojmë për këtë. Më është dashur me pa të gjitha dosjet. Dhe kur kam parë të gjitha dosjet e John Alites, kam parë në të vërtetë se sa dëshmit e të tërë atyre që kanë qenë pjesë në mafie, çfarë kanë treguar për John Alite. Dhe nuk është as pak e vërtetë që John Alite mund të lëshu pak italian, i ka marrë deri në fund. Arsyeja ka qenë ajo që ne kemi vlerat tona është besa, fjala e dhënë, ai ka dhënë fjalën, ka marrë deri në fund. Deri në fund. Çfarë ka ndodhur është që bosët e mafjes kanë filluar me lëshu, nuk kanë qenë korrekt dhe kanë treguar dobësi her mbas here. Dhe njerëz që kanë qenë afër Johnit, rreth 50 veta kanë tradhtu, kanë folur kundra Johnit, derisa ai ka thënë ta po më zhysin kreta dhe priste sentencën e vdekjes, pse më vdek për këta njerëz që nuk kanë lidhje me mua. Atëherë, dakord, ka thënë unë do t'rregoj vetëm krimet e mia. Dhe ka folur vetëm për çka ka bërë vet. I ka thënë FBI, au kam clear. Do dalë do flas, qofse ju doni që më vërtet më dënonin, për ato që kanë bërë unë i pranoj gjitha, vetëm çka kanë bërë. Dhe ka folur vetëm për çfarë ka bërë vet. John Alite. Ka pas personazhe të tjerë që sigurisht ka qenë edhe këtu në krye të mafisë. Kështu që emrat e tjera përmend, po nuk ka treguar për ata. Ka folur vetëm për veten. Dhe e kanë pyet, ka qenë filani këtu? Po, ka qenë. Nuk ka gënjur. Pra ka thonë drejt, vetë drejt. Kjo është e vërteta që un kam parë dosje, nuk po flas çfarë thotë John Alite dhe më thon sot se erdha këtu era për të treguar të vërtetën që unë njoh, si ma ka thënë shteti amerikan, prokuroria e lartë e shtetit. Prokurori aktualisht është marrë me çështjen e Mafiozi dhe sidomos të John Alites është prokurori numër 1 sot në Amerikë që është në shtetin amerikan. Dosjet nuk ka marrë për atyre. Nuk është informacion që ma dhënë John Alite. So, yes. I want to clarify one other thing. I love Italians. My kids are part Italian. So this isn't something I'm saying about Italians. I'm talking about the organization I was involved with. Not Italy. I love the country, I love the people, I love their culture. This is a separate organization that betrayed me. Not every guy, but some guys. The history shows enough. Everybody here is journalists. They can read up how many Italians were cooperating in the mafia. It's not a surprise to anybody, from the bosses to captains to members of the mafia. So I'll clarify, but still loving Italia and loving Italy. I love my children, but I love our country. And for our country, this is so important for me, for the true story and reputation of our country, of our nation, of myself, of the Prime Minister that sits here, and especially for my friend that opens his arms and doors to my family at Lucy. So this is the reason, more so than anything else in my life, for my grandparents, I want them to know that this country comes first. Për së përket italianëve, këtu po flasim për një grupim njerëzish të atij nacioni që janë italianët, që kanë pasur organizatën e vet, mafian italiane. Ky ka parë dhe ka folur, më thënë, ju flet ju vetëm për këta njerëz. Ata nuk përfaqësojnë kombin italian, që është kombi i madh, një që është komb me kulturë. Kaq shumë dhe Johnny don atë komb sa djemtë e tij janë me non italiane. Bashim ka qenë martuar me italian, nuk ka problem me kombin italian apo me italian. Nëse ka diçka që ai ka thonë për mafian italiane, ka qenë vetëm për disa individa, jo krejt organizatën.
që ai ka treguar që këta njerëz nuk janë njerëz korrekt. Me njerëzit e tyre, sigurisht edhe me shqiptarët. Prandaj për mua jam gjithashtu është me rëndësi me fol për shqiptarinë për këtë këmbë dhe me mbështet. Dhe prandaj jam këtu sot. If I lift my shirt and take my clothes off, I have bullet holes in my body, I have knife wounds in my stomach, in my head, in my arms. I live the life on the street. I don't preach the street. One of the biggest things I try to preach now is I'm finished with the street. Albanians are intelligent. We're not just brave. I talk about kids moving forward in their life in a positive direction. Follow war heroes like yourself, like Ed Lucy. The message is a positive message to children that what I did for a living, I don't want for my children. And if I don't want it for my children, I don't want it for any of the Albanian children. I want them to understand we're smart. We can do things legally, the right way, professionally, with our brains, and be very successful around the world like Albanians have become. When I grew up in New York, there wasn't that many Albanians. It was a closed country. People didn't even know what Albanian was. As the years went on, everybody knows what Albanians are. The difference is I want Albanians to be proud for the positive reasons. And one of those reasons I'm here is for guys like you guys, your families, and like I said, the Prime Minister, like Ed. These are the things that I want people to follow, and not my old ways, my new ways. If I wanted to be a gangster still, John Gotti wouldn't be talking. I've changed my life, and I want to keep it that way. Okay, po I bëj një retrospektiv bisedës që të Johnny, nëse më shikoni thot pa robe, do shikoni që kam shenja plumbash apo çfarë ka mbetur nga çfarë ka bërë ai, e kanë godit me thik, e kanë qellu gjithçka. E ka bërë në emër të punës që ka pasur atëherë dhe ashtu ka fituar dhe le të themi gradë dhe trimërisë në atë organizatë. Prandaj ata e nderonin si kishte vërtet trim, nuk I tremi as plumit as më thënë konfliktit me të tjerë. Por kjo është e kaluara. Nëse flasim sot, Johnny nuk do të donte kurrë atë lloj jete për fëmijët e vet, apo për çdo fëmijë tjetër, në përgjithësi, sigurisht edhe jo për fëmijët shqiptar. Mesazhi që kam unë për ton është nuk duhet me dhon veten, me humb jetën në atë lloj jete, duhet me bë atë çka po bën shqiptarët sot, dhe mbase duhet me u fokusu me gjërat e mira që shqiptarët bëjnë sot, janë të suksesshëm, janë të zgjuar, përdorin mençurinë e tyre, përdorin aftësitë e tyre për tes përpara, për të pasuruar, për të jetuar më mirë dhe me kërku jetën e një jetë më të lumtur. Ky është mesazhi që unë jap sot, nuk jap të flasim për të shkuar, një shkuar që unë e njoh vetë kush është, se I kam çfarë më kalon ajo mbresë kam në trup. Shikohet, është si hartë në trup. Dëshira ime është për të thonë që duhet me vepru me mend, me qenë biznesmen të mençur, siç është zoti Lushi, siç ka dhe qindra shqiptar të tjerë në Perëndim, që punojnë fort, mbajnë familjet e tyre, prosperojnë, esin përpara në jetë dhe lënë gjithmonë një traditë edhe më të mirë. Të suksesshëm, në kushte të vështira mbijetojmë mirë, jemi të zgjuar, dim ta kapim situatën dhe të ecim përpara, shikojmë vetëm përpara. Ky është mesazhi që mund t'jap sot. All right. Nëse doni mund të flasim pak të çunat. Yes. Lutem. I would like to make a question. Please. First of all, John, welcome in Kosovo. Thank you. I would like to ask, how do you feel now that your life has changed? Were you afraid mention of these people in your book and movie? How do you feel now when your life has changed? People ask me when I first was getting on a plane, how do I feel to be in Albania again? And it's the greatest feeling in the world in my heart. Honestly, I couldn't have picked a better country to be from. The feeling of change in my life is, you know, people are always going to talk. There's always going to be a handful of people that are going to talk, no matter what, about me, about others, about the Prime Minister. This is just life. You're not going to make everybody like you. You're not going to make everybody love you. But I know what's important to me. And as far as being afraid, I've never been afraid ever in my life. You can only die once. And I live my life every day the way I always did. So I'm not going to talk any different. I went back home from prison, from Brazil to the United States, back to my same neighborhood. I don't walk around with guns. I don't walk around with an army. I just walk around being me, being Albanian, being proud. My body's marked with Albanian flags, with scandal bail. My kids the same. And that is the thing of our country, right? To be brave and to have a heart. And that mixture makes a perfect man to me. And that's the reason why I chose Kosovo to come back to, because the greatest nationalist
in this country is probably in this area. And it's something that meant a lot for me to be here. So to answer your question, no, I'm not afraid of anything. Anybody else? Yes. Today I came for respect for Johnny because my brother is in America, he's an American soldier. He said we should pay respect whether we are in war circumstances or mafia circumstances. If there is an Albanian braveheart, we should respect that. So a great respect for Johnny. Thank you. Johnny është shoku i vllajt në Amerikë, vllau është ushtar amerikan në Amerikë. Edhe më tha, shkoj me dhon respekt për shkak që Johnny ka ndihmuar shumë shqiptarë në Amerikë. Edhe pavarësisht ai në luftë, ose jena në rrethonat që ka qenë Johnny kohën e mafias, ka qenë domoni një zemër që ka pas respekt shumë të madh dhe shumë të. Kështu që një respekt madh për ty Johnny. And respect back to your family and Johnny. Thanks. Lutem. Dhe çfarë biznesi është po marrë kota çundit, edhe çfarë biznesi synon në Kosovë, mos e përmendni më atë. Edhe pse është e rëndësi na me ditë historien e jetës tij. Pse është e rëndësishme për publikun tonë. Kallëzoj që është me rëndësi për publikun atje se sqaron vërtetën, po çfarë vlerë ka që ajo vërtet në kontekstin. Okay, 2 questions. All right, first is what do you do and what's your plans in the future in terms of business, actual business that you do, and including the business in Kosovo if you were actually about to do something. Second question is why do you think it's important to pass all these messages and tell your story here? Okay, in America, definitely there's a tradition of that kind of a life and people need to clarify certain things, but how about Kosovo, like why that is important here? First question Yeah. is, as far as business, I'm here with Eddie to manufacturing water, juices into United States. There's other projects that we can't talk about right now that will be further help the community in this country here in Albania. And obviously, I want to make money also, the right way. The message to come to Kosovo is because we've been suppressed our whole life, our country, through communism, through the wars, through poverty, and the kids in this country grow up the way I grew up, in the streets, a lot of the children, a lot of suffering, and there's a way you can go. I can take kids today and bring them into the streets with me. I can put guns in their hands and they'll follow me because they want to make money. But that wouldn't be the person I want everybody to follow. That was the old me. That was my life. That's not my children's lives. And the same thing for my children, I want for the kids of this country because I feel I'm part of them, whether they're not my kids or not. But I think that I need to lead by example. And I'm known around the world, and I think it's very important for the kids to know, don't follow that life. It's easy to go the wrong way, go the right way. There's a lot of money out there, there's a lot of opportunity, be educated, and you can do that. And there's plenty of businessmen like Ed Lucia who helps a lot of people, and there's, for the right kids that get educated, there's a lot of opportunity. Go get that opportunity and make a good life for yourselves. Yes? Okay. Mund të shtoj diçka? Okay. Çfarë na karakterizon ne si shqiptar në Perëndim? Edhe më shumë ju dini më mirë se unë sa keni vujtë dhe keni shkuar në këtë jetë lidhur me marrëdhëniet që kemi pasur me Serbinë. Çfarë na karakterizon ne është mbijetesa. Ne gjithmonë kemi ditë me mbijetu. Jo të gjitha komunitetet, jo të gjitha kombet e kanë këtë aftësi. Ne e kemi dhe duhet me reklamu. Gjoni është shembull i kësaj, në fushën e vet dikush në diku tjetër, po në botën e krimit të mbjetosh është një nga talentet kryesore që duhet me ke. Dhe aty shprehet më tepër. Ai duke qenë shqiptar i ka mbjetuar kësaj. Dhe atë mesazh ai po tregon. Zemra, kuraja, dëshira për të mbjetuar, për ta respektuar jetën, sido që të vi situata, ti do vihesh në test. Nëse ti arrin gjithë këto teste, më i kalu, ti tregon kush je. Dhe e kam bërë këtë thotë dhe nga edukata që unë jam shqiptar dhe po e kaloj shqiptarëve që e kuptojmë më mirë këtë gjë. Edukata që ne marrim na mëson gjithashtu të mbjetojmë, të jemi të fortë, të jemi në kanal për të. We good? All right. Dikush tjetër? We good? Lutem. Isha me avoni pyetje të tjerë, John. A ka do në shqiptar me thirrë për probleme të veta, për shembull?
Nee, raaien, nee. Anybody cool like to beat up somebody? Albanian, they say like, come help me to go and beat up somebody. Albanians? Sure. Kjo pyetje vjen edhe për Edin, nuk fal. Tell him. Po unë e kom pru, Pelje personalisht. All right. unë e kom pru këto po marr me ty. S'u më merr na vesh. Yes. My oldest son, Johnny, he texts me and calls me all the time to help me beat up my youngest son. But yeah, to answer it truthfully, yeah, guys always write me, call me. I have thousands of people that contact me, and I try to steer them away from that. Listen, I'm the same guy. Don't get me wrong. I'm not going to say I don't lose my temper and yell. I don't write something that I regret. But the difference is I don't react like it's active. The Gotti family are not active. Gotti has problems with the mafia. They kicked him out. He's not killed by them. I'm surprised. But he's what they use the word terminology, shelved, meaning they know that he was cooperating since 1998. That information came out again that he was cooperating further in 2005. He's been chased away from the American mafia. The name carries because of the father's position as a boss, at one time a famous boss, and the son is nothing like the father, very weak, not a good leader, and I guess those are the reasons why he went in and started cooperating. Të shoh që t'ja them dhe tjerëve këto. Atëherë, të përgjigj pyetjes, familja Gambino vazhdon akoma. Është një lider tjetër që ka marrë dorë familjen, unë e di emrin, por nuk do ta them se do të bëj publicitet. E ka marrë ai në dorë situatën, nuk është siç ka qenë përpara, patjetër. Ndërsa për sa përket familjes Goti, babai të cilës ka qenë kryetari i familjes Gambino nga 85-a deri në 91-92, ajo familje ka dalë jashtë nga biznesi i mafjes. Është përzën një farë mënyrë nga mafja dhe specifikisht John Gotti Jr., djali i Gotit të madh, është jashtë çdo lloj aktiviteti që ka të bëjë me krimin. Ai bile nuk mund të afrohet më. Mafia, për habin time, akoma nuk e ka vrarë. Normalisht, kur ndodhin këto gjëra, ata e kanë falë për arsye se kanë pas respekt për babain e atij një farë mënyrë. Me sa duket relata që ka pas ai, dhe përdor një shprehje ka putting on the shelf, me vondi koncertar, me mbyll aty që nuk po të ngacmojmë, po qetu mos u merr më. Edhe ai kështu po bën, nuk po merret më. Goti. Shqyqet. Yes. We want to hear speaking Albanian. Okay, that's No, good question. any words? Any words? Falemin derit. You are Shumë respect. Yeah. I can say a million words. I can't put sentences together. Jashta për posh, ujt. Yeah. Can you say proud to be Albanian? Proud to be Albanian. Flag. Yeah. Nuk e qita i të vjen të martum. Kemi ofertë? If you want, the boys maybe can say something. Matthew, you want to say something? Let Johnny Johnny, talk. you say something? Can they show the Albanian flag in his hand? I saw Tattoos We all have all show. over. Yes. in his Yeah. hand. Yeah. Kanë flamurin, Skënderbeun, kanë të krahun, brapa ka shqiponjë të madhe. Ka krejt trupin. E kanë me ngjarje nga historia këtu, në krah të dy këta çunat. Yes. Yeah. Do të shikoni edhe çuni i tretë ka shqiponjën këtu. Shqiponjë me të kuqe anash, shqiponjë të madhe. Ai ka shumë tatu, ka nga lart, poshtë gati trup me tatu, po pjesë më të madhe ka me motive nga legjenda tona apo flamurit. Skënderbeu. Ka djalë të që kanë Amerikë, se kanë marrë këta diplome. Yes. Before I came here, about a year ago, Gotti, so to clarify something else, wrote letters to the government, to my judge, to my parole, where I couldn't travel because of these letters. His family wrote them, he had his writers write them, and he asked friends of his to write them, that he feared for his life because of me. I want to clarify, I'm not looking to kill him, I just don't like him. I don't respect him, I think he talks too much, and he's not a man in our culture that would fit in. My sons are 12 different things in my life. They have Albanian blood, that's how they're raised. They also are Italian.
and my son Johnny and my son Matthew understand the idea of respect. They understand the idea of our country, our values. And my son, I guess, could tell you in his own words what he feels. My son Johnny. Për sa përket Gotit, nuk është lloji personit që mund flasë për Got Junior. Nuk është lloji personit që mund ta krahasojmë me kodin moral që ne kemi, apo edhe me llojin e burrnisë që ne njohim si standard burrnie. Nuk ka lidhje, nuk ka afrohet kurrkun. Ai person, prandaj nuk kam pas respekt, por tani nuk kam as pak fare. Para një viti ai ka lajmëruar policinë, FBI-n, këdo, me thonë që John Alite do më vra, unë nuk kam pas në mend me vra. Po a e pëlqejun atë? Unë e urrej atë, patjetër, nuk e pëlqej fare dhe sigurisht mund të flas keq për atë, po me vra s'kam ndërmend, nuk do ta bëj sot as nesër. Është punë e mbaruar. Sa ai ka thënë që po mbret John Alite. Jo, nuk kam ndërmend ta vras, po deklaroj thot me thon 3 rahata si nuk do ta vras. Deshta me pyet për filmin, keni folur për një film. Po. Që ka më bërë Hollywood. Po. Ose serial. Desha me pyet, domethënë deri ku jeni ose jeni aktivizuar shpikër produksionit në produktet që shka më shkuve. Okej. Kja pyetje ma shumë për ju se e di që... Po, do të them diçka për serialin. Unë kam aktualisht ofertë, se është parë pjesa e parë e dokumentarit, kam ofertë nga A&E, Art Entertainment. Është biseduar gjithashtu me Netflixin, që kemi lidhje shumë për bërë Netflix, është parë, dhe ata më ka kërkuar të bëj një detajim të serialit, siç bëjnë ata thjesht një procedurë si për biseda, dhe do vendoset për si do funksionojë. Shanset janë shumë të larta që kthehet në serial në gati 8 ose 10 seri që mund bisedohet. Kjo është për serialin doku-fiksion, ku do ketë personazhe të tjerë të mafjes italiane, jo vetëm Johnny. Një prej tyre është ish underbossi, ish nën-bossi i mafjes, që quhet Sammy Gravano, Salvatore Gravano, dhe ka pasur pseudonimin The Bull. Jashtëzakonisht i famshëm, ka vrarë njerëz nifet ai. Unë kam folur me atë vet, kam folur me John Gotti Jr. Dhe përshtypja që ata kanë lënë dhe kanë thënë, sidomos Gravano, ka qenë Alite, ka qenë jashtëzakonisht trim. Vërtet njëri me një lloj kuraje në atë botë. Qeveria e thot edhe super gangsteri, ashtu duhet të jetë vërtet apo jo. Nuk ka rëndësi s'po thot Johnny, thon këta, të dyja. Dy armiqt, qeveria me gangsterët thonë që ky ka qenë nga motrima. Nuk mund ta dyshojmë atë. Është kaq legjend sa flitet pikërisht me i bën një film flasim për studio, flasim për Hollywood, nuk po flasim thjesht një produksion të vogël. Bisedat kanë rreth një vit e ca që kanë filluar, unë jam pjesë e palë një farë mirë në Amerikë që po bisedojnë lidhur me këtë. Johnny vetë nuk është ndërhyr shumë, nuk ka dëshirë më marrë se nuk është i profesionit, po e ka lënë që të merren ka avokat, ka profesionist, ka menaxher që po merren, është biseduar për disa regjisorë me emër, dëshira është me afru dikën si aktor të mirë, por nuk do me thonë akoma se kush është aktori që mund të afrohet për këtë, se duhet të jetë diçka që ne mendojmë duhet bëhet një herë, duhet bëhet mirë. Është mesazh i mirë për shqiptarët, por edhe me tregu tjerëve një lloj tjetër gangsterësh që ata nuk kanë pa përpara. Unë uroj këtë, që ai film të krijojë një traditë të re, siç kanë krijuar italianët Godfather, Goodfellas, ai film të krijojë një traditë të re që ku gangsteri shqiptar mos jetë thjesht një rrëmbyes si The Taken, apo një hajdut rrugash, po të jetë një gangster që ka një botë kuptim, mentalitet, ka një zemër dhe një kurajo që italianët e kanë humbur. Nga kërkimet e fundit, ju duhet ta dini këto, mafia ka filluar në Amerikë nga vëllezërit Matranga dhe familja më e fuqishme ka qenë familja Dranga. Janë të gjithë nga Shqipëria, më fal me origjinë disa shekullore. Janë nga Krenet e Sicilisë dhe kodet që ata kanë përdorur deri prerja e gishtit me gjak është traditë shqiptare, jo italiane. Është shqiptare. Pra, edhe në dokumentarët e shkronit e pjesa 2, është diçka ironike ku John Alite ishte i fundit që një farë mënyrë i tha mafjes stop, dhe ata që kanë filluar mafja kanë qenë shqiptar. Në mes ke italian çka dyshti. Po ne jemi të fillimit e të fundit. Ne do e mbyllim, ne kena hapur. Okej, inshallah s'po kanë një seri dytë me mafje, me shqiptar veç. Po nuk i dihet për biznes Hollywoodi po, do ta them. Ti përgjigjem punës së produksionit. Yes, ne jemi duke biseduar për Kosovë, flitet për persona në Kosovë që ne gjithashtu do të shkojmë me interes. Zoti Lushi gjithashtu është pjesë e bisedave tona dhe Zoti Lushi mund të flasë vetë lidhur me, por mbas është çik herët me fol më tepër, për arsye se duhet që të mbyllim mirë pjesën amerikane, është një produkt që duhet të jetë i Amerikës, jo i Kosovës dhe i Shqipërisë, është andim atan, por sigurisht ne do mundohemi të tërheqim edhe le të themi profesionistë që vinë nga treva tona për të bërë një diçka për herë të parë, një diçka që të jetë
përket shqiptare, po të ketë edhe gjurmën shqiptare brenda. Nuk e di nëse përgjigjem mirë në këtë situatë. E di? Okay. Johnny. Johnny, you want to say something? Very proud to be here. Proud of Shumë i my kënaqur father këtu. for being here. Jam krenar për ti madh. Showing us the culture. Na We tregon were never kulturën. able to come here and experience this. We never had him around long enough to be able to bring us here to understand our culture and really get a full feeling of it. Us being here is beyond a dream for me and my brother, and have my father home with us is even more of a dream for us because he's been missing from our life for so many years. So it wasn't very easy for me and my brother to grow up. We did not have him around. So to now have him with us the past 5 years and then be able to come back to our homeland and where we come from and our bloodline really helps us understand on how strong we are. And guys like Eddie and Andy and these gentlemen that we're all around, like yourself, like Dee, like everybody, it really makes us feel and understand what Albanian is about, and it's really one big family, and it's really, really amazing. I don't think I've ever experienced another culture, as many people as I know, that act as we do, as people. So I thank everybody for welcoming us here with open arms and giving us this opportunity to my father and giving his story and understanding. Jam krenar që jam këtu. Nuk do kisha kur mundësi me ardhur këtu nëse i madh do të kisha insistuar për kohë. Fati im i keq që babai ka qenë pjesë më të madhe kohës tjetër son, ka qenë larg nesh për arsye se është marrë me punë që dim ose ka qenë burr për kohë gjatë. Tash që ai është jashtë, është kthyer në shtëpi, por është për ne është një domethënie e madhe në fakt që ai është kthyer tek ne, që rrin me ne, është pjesë e familjes tonë. U bësh kas gjithashtu që ne vim këtu dhe të shikojmë takojmë njerëz si zoti Edi apo shumë të tjerë që thotë na kanë treguar çdo më thon mikpritje, çdo më thon ti jesh një njerëzishëm, të kesh zemër, diçka që nuk e kanë parë në kultura tjera, pavarësisht se ai është gjysmë italian, ose më mirë, nënën pra, ka italiane. Thotë i shohim në kulturat e tjera, po siç e bëjnë shqiptarët, nuk e kanë parë kurrë. Dhe desha më e thonë dhe me i thon faleminderit. Matthew, you want to say something? Yes, it's a pleasure to be here. Obviously, everybody, thank you. Like my brother said, welcoming us with open arms. It's a pleasure to actually finally be with our family, and we've been in contact with them through social media for some time now. So to see our family and be with them it's a dream, and pleasure to be here. And also thank you to Eddie for allowing us to stay with him with open arms. Pleasure. E njëta gjë Matthew, djali i dytë i Donit, i vogli, thotë që është kënaqësi të jemi këtu, sigurisht falenderon Zotin Lushi për ftesën, për ardhur këtu dhe duke na mikpritur. Atë që shohim këtu është një kënaqësi jashtëzakonshme, ndërkohë ne kemi kohë që jemi në kontakt me njerëzit tanë, kushërit që kemi në Shqipëri apo kudo, edhe me shumë shqiptar. Ka vite që ne jemi në kontakt dhe tani thotë është një kënaqësi do t'i takojmë të gjithë. Okej, shumë faleminderit që erdhët. Uroj të rishihim sërish për lajme edhe më të mira. Shumë faleminderit. All right. We good? Yeah? Okay.